Gjukata e korqës saktoj masën e sigurisë ares me burg për Anterio Kaloshin, i arësuar si ekzekutori një gjari sërën në Pogradec, ku qëllua me breshëri plumbash në drejtim të një hoteli. Anterio Kaloshi undalua si autori i kryesor, që qëlloj me rreth 100 plumba drejt hotelit në pronsit jetë mirë muncholarit në Pogradec, ku në shënjesër ishte djali ti. Kaloshi 29 vjeç njëhet si miki orges Bilbilit dhe ishte në kërkim si personi që ka fsheur dhe strehuar Bilbilin në një shtëpi me qira në zonën e Gjemlikut në Tiran, por edhe për vrasje në dytërimve në Lushnjë në vitin 2018. Gjukata gjithashtu vendosi masën në resme burg, 20 dit, për të implikuarit e tjerë në njarin e tushemishtit, Ilir Meqollin, Ardian Gjutin dhe Elvir Hadjian. Prokuroria i kërkoj gjukatës Masën burk pa afat, ndërsa avokatët mbrojtës kanë kërkuar masën e sigurisë, burk me afat 20 dit, periut gjëtë së cilës do të vërtetohet adënëja e të dyshuarve si pjesë në sulmet e një pasnjëshme të datave 1 gusht dhe 8 gusht. Ta akuzuarit nuk e kanë muhuar faktin që gjurëmët e tyre të gishtave janë gjendur në automjet, por kanë muhuar faktin që kanë qenë të përfshirë në atëntatin ndaj hotelit në Pogradec. Për sulmin e ndodhur në hotel Voloreka janë arestuar 7 vetë, ndërsa organizator të sulmit kanë qenë i lirë dhe me artë berberi, dy persona me precedent të theksuar kriminal në fushën e krimeve kunderjetës dhe pronës.